Në kuadër të 130 vjetorit të çeljes së shkollës së parë shqipe, Universiteti Korçës do të organizojë një konferencë shkencore mbarshqiptare me temë 130 vjet mësëntoria e parë, vatra e arsimit, emancipimit dhe ngritjes së vetëdijes kombëtare. Rektori profesor doktor Alia Shari jep detaje lidhur me përgatitjet për përkujtimin e kësaj ngjarje të shënuar në historinë e Shqipërisë dhe veçanërisht Korçës. Është guri i themelit i arsimit tonë kombëtar. Në këtë kontekst, të gjithë institucionet kanë për detyrë që të risjellin gjithçka që është bërë për historinë e arsimit tonë kombëtar dhe në mënyrë të veçantë të risjellin për brezat e rinj ato njohuri, pra ato dije që janë, se thua, janë mbrojtur në 130 vjet me radhë. Universiteti i Korçës me këtë rast ka filluar përgatitjet për organizimin e një konference mbarë shqiptare. Qëllimi ynë në këtë rast është që jo vetëm të risjell në kujtes pra gjithçka që është bërë në rrugën e arsimit kombëtar, por të sillen dhe prurje të reja shkencore, të sillen fakte të reja që ndriçojnë edhe më mirë gjithë arsimin shqiptar brenda Shqipërisë, por edhe jashtë Shqipërisë në kuptimin si që është Kosova, Maqedonia, apo edhe Gjetiu.